Mendoj se nga minuta e parë u futëm push për me fitu ndeshën, sepse kemi ekipin shumë të mirë dhe besoj se fitoren e merituam, pasi kemi kriju shumë raste ndeshja dhe besoj se me këtë fitore po e marrim objektivet e klubit që duhet. Ka mund që nësoni si ekipi anti-Vllaznik për moment? Unë mendoj çdo ndeshje duhet t'i marrim një nga një, jo vetëm për vetëm me Vllaznin, po duhet tani kemi ndeshjen e radhës me Tutën, besoj se do marrë, po i morëm çdo ndeshje një nga një dhe nuk do kemi besoj problem as me Vllaznin as me një ekip tjetër. Pas daljes me karton të kush barit, mendoa që do ta humbisni të derë ose nuk do të tonë dot. Unë mendoja se pas ndërrirë me barit aty nuk ishte për mua nuk ishte fare kartoni kuq. Por tani ndodhen ato gjëra dhe gabon edhe arbitri dhe gabon gjithë, por mendoj se edhe Tiranës kartoni kuq që e merituan ata, por pastaj e pat ndeshja si shkoi 1-0 edhe është knaçi për fitoren që fituam derbin. Sa mendoni se është përforcuar Partizani në afrimin e tij? Unë mendoj se në sulm kemi shumë alternativa për me luajtur edhe kemi luajtur shumë cilësor, por tani për tani çatë gjithë lojtarët japin maksimumin, ajo është kryesore që të fitojnë çdo ndeshje 1-1. Asani, mendoni se kjo mund të jetë derbi juaj i fundit duke qenë se në media është përfolur një largim i mundshëm nga Partizani? Nuk mund të them asgjë deri tani sepse kam thënë edhe në intervista të tjera që klubi e ka ndarë situatën time, por besoj se nuk do jetë derbi i fundit.